Familjarët elektricisti 32 vjeçar Ylli Boba, i cili humbi jetën gjatë ushtrimit të detyrës më 31 janar në fshatin Kovashic të Shupenzës, nuk kanë ende një përgjigje për shkakun e vdekjes së njeriu të tyre. Familjarët mbeten në pritje të zbardhjes aksidentit fatal dhe vënien para drejtësisë të përgjegjësve. Organet hetimore, prokuroria, policia, por dhe inspektoriati i punës, të bëj hetime për të përcaktuar nëse është respektuar procedura lidhur me urdhrin e punës që duhet ishte procedura, që duhet të bëhej brënda gabinës elektrike ku është bërë ndërhyrja. Dhe më pas prokuroria dhe policia të hetoj lidhur me shkaktarët e aksidentit, por dhe përgjegjësit. Të bindur se vdekja e Riut ka ndodhur për mosbatim të kritereve të punës, familjarët thonë se e mbeten të vendosur për të zbuluar ngjarjen e rënd. Aje vetëm për mos zbatim rregullash. Ju do ta kërkoni? Do e kërkojm deri në pikën e fundit. Në qoftë se nuk në rrugë ligjore, këto do vepën në rrugë tjetër. E vetëm për mos zbatim të kushteve të punës, kritereve të punës. Duke filluar vetëm nga më elementare, vetëm nga pajisjet, ne s'ka pas një dorez, sa ka vut dorën në mur. E ka kap korrenti. 32 vjeçari Ylli Boba humbi jetën teksa punonte në një kabinë elektrike në fshatin Kovashic të Shupenzës më 31 janar të këtij viti. Ndyshohet se ai era në kontakt me rrymën elektrike dhe vdekja ishte menjëhershme.